الركن السادس من أركان الإيمان الإيمان بالقضاء والقدر، وهذا يتضمن الإيمان بمراتب القضاء والقدر الأربعة. Shtylla e gjashtë e besimit është besimi në përcaktimin e Allahut, dhe ajo i përfshin katër kategori të kaderit ose katër gjëra shkallë që nënkupton kaderi. Ato janë: الأول من مراتب القضاء القدر العلم، أن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى علم كل شيء لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. Shkalla e parë e kaderit është që të besojmë që Allahu e ka ditur çdo gjë dhe e din çdo gjë, nuk i fshehet atij asgjë as në qiell as në tokë. الثاني أن نؤمن أن الله سبحانه وتعالى كتب مقادير كل شيء إلى أن تقوم الساعة. Shkalla e dytë është që të besojmë që Allahu e ka shkruar përcaktimin e çdo gjëje që do të ndodhë deri në ditën e ringjallit. الثالث أنه لا يمكن أن يقع في ملك الله إلا ما أراد الله، فما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. Shkalla e tretë është që të besojmë që nuk ka mundësi që të ndodhë në sundimin e Allahut diçka pa lejen e tij. Pra, ajo çfarë ka dashur Allahu ka ndodhur, ka dëshiruar Allahu ka ndodhur, ndërsa atë që nuk e ka dëshiruar nuk ka ndodhur. Naam, lil abd mashia, أريد أفعل مثلا أخرج إلى السوق بعد دقائق. لي مشيئة لكن تحت مشيئة الله النافذة. شاء الله أن أذهب أذهب. شاء الله أني لا أذهب والله لا يمكن أن أذهب. Pra, kjo nuk në nënkupton që çfarë do të dëshiron Allah ndodh që ne nuk kemi dëshirë. Përkundrazi, Allah na ka i madhruar, na ka mësuar që edhe ne të kemi dëshirë. Mirë, po kjo dëshirë është si shkak i dëshirës, është në dëshirën e tij. Për shembull, nëse dëshirojmë ne të dalim në treg apo dikon pas disa minuta, kjo është e mundur. Allah na ka jep këtë leri të zgjedhësh që të zgjedhim ku të shkojmë dhe çfarë të veprojmë. Mirë, po kjo është në dëshirën e Allah. Nëse nuk dëshiron Allah, nuk mund ta realizojmë këtë qëllim të cilin ne e synojmë. Rabi' al-khalq, fal 'abd makhluq wa a'malu tabi'a lahu kal 'ibad makhluqa a'mal al-'ibad makhluqa kal 'ibad. Naam. Pra dhe shkalla e katërt dhe fundi e kaderit është krijimi. Çdo gjë është e krijuar. Ashtu siç janë njerëzit krijuar dhe qenjet e tyre janë të krijuar, po ashtu edhe veprat e tyre janë të krijuar. Veprat janë pjesë e njerëzve. Siç janë njerëzit të krijuar, ashtu edhe pjesët e tyre janë të krijuar. Pra veprat gjithashtu janë të krijuara. Kayfa yakun al-amal bil qada' wal qadar? Si duhet ne të veprojmë me besimin tonë në kader dhe në kada. Uhsin adh-dhan fi Allah subhanahu wa ta'ala. Çështja e parë është që të kemi mendim të mirë për Allah. Bi anna Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarani an akun min ahli al-jannah. Nasallahu min fadli. Të kemi mendim të mirë për Allahun që Allahu na ka zgjedhur neve që të jemi nga banorët e xhenit. Wa a'mal li hadha. Dhe të veproj për këtë. A'ta wa taqa wa saddaqa bil husna. Idha amilt bi hadha, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala la yudhayy man ahsana amala. Nëse ti realisht je prej atyre që ka përmend Allahu në surën Nejl, që je prej atyre që je dhe është i devotshëm dhe beson më të mirën, Allahu padyshim që nuk ja humb shpërblimin ai që ne është bamir. Edhe nasluk tariq as-saada wala nasluk nasr afi as-salama tariq ash-shaqa wallahu a'lam. Pra ne e ndjekim rrugën e lumturisë, na shpinë në lumturinë e përhershme, qoftë këtë botë, qoftë tjetër, dhe nuk e ndjekim rrugën e mjerimit. E lusëm prej Allahut që të na shpëtojë nga kjo, dhe Allahu e din më së miri.